Mëngjesi me ne vazhdon të ndëruar dhe leshikos, vazhdon emisioni, vazhdon prezentimet, po pikrisht vazhdon dhe mysafirët. Kemi një debat, kemi një tem shumë interesante që unë kam paralajmëruar dhe dje dhe sot, në fakt do flasim për derbin, derbin më të madh të vitit, me super ndeshjen që çdo kush, unë që tani kur po flas, më dridhe trupi kështu, uah! Dhe nuk e di se si do përjetojmë ditën e hënë në mbrëmje, sepse pikrisht në ora 20 ne do të kemi një nga ndeshjet e shumë pritura që djemt kanë djersitur, janë lodhur, kanë dhënë maksimumin për të ardhur gjerë këtu. Një ndeshje që na jep frymën e një kupe. Na jep atë më të mirën dhe unë ju them me bindje se ne atë ditë do festojmë. Dhe dini që kur e kam unë Shaban Sinanin në studio, gjithmonë flasim për sport. Por përveç Shaban Sinanit ne kemi dhe dy yje të klubit futbollistik Shkëndija. E kemi Ardian Zusulin dhe Armen Dalimin. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Shaban, si je? Unë jam mirë, jemi në pritje të finales së kupës. Ne për herë të provokojmë ty, po tani si e ndjen veten në kratë të tre luanëve? Sepse duhet tani të kështu në mëngjesin e harreshëm. Po tani ndihem shumë mirë pasi këtu i kemi vërtet dy yje të futbollit shqiptar në Maqedoni, pra bëhet fjalë për Ardian Cuculin dhe Armen Dalimin, të cilët kanë një përvojë të madhe jo vetëm në futbollin vendor, por edhe në atë ndërkombëtar. Kanë qenë pjesë të Shkëndijës, pjesë të disa ekipeve tjera, pjesë të reprezentacionit Maqedonisë dhe kanë luajtur të jashtë vendit. Të dy tani që na bëjnë krenar me një kupë që atë ditë kush do ngrej pari? Kush, të zuke për alimi? Une e di kush do të ngreni pari, dhe më thonë kapiteni skuadrës, Ferhan Hasani. Por, më pas Ferhanit, une e kisha fjallën, do zjeni ju di për të bërë se cili kush? Shiko njerët, së pari, fëndet për ftesën, dhe është kënaqësi të jem këtu pra njush, bashkë me Armentin, dhe të flasim për një gjë historike, për Shkëndijën, për arsye se nuk e ka fituar asnjëherë. Shpresojmë se do të fitojmë këtë kupën e Maqedonisë dhe pa rëndësi ka se kush do të ngrejë. Normalisht që i takon atij që ka qenë në fillim të kampionatit si lideri jonë, do të thonë udhëheqës si ekipit Ferranit. Dhe normalisht që edhe atij takon edhe nëse edhe mos ishte një minutë në fush, që për fat mirë do ta kemi, i takon të atij që ta ngrejë dhe ne me kënaqësi do të thoshim që ta ngrejë Ferrani dhe do të ishim krenar që do ta ngrejë ai. Por thash së pari duhet ta fitojmë dhe më pas do ta ngrejmë të gjithë, ne fitojmë të gjithë humbin dhe të gjithë fitojmë, kështu që pa rëndësi ka se kjo si thash. Unë thash pak me shaka, po gjithsesi. Gjithsesi për një sqarim të opinionit, për arsye se ndoshta krijohet edhe një uti e vogël ose diçka e tillë. Natyrisht. Prandaj jemi këtu dhe ne ngrejmë gjithë, fitojmë gjithë dhe unë pa rëndësi ka kush e çon. Sa do doja të isha dhe unë me ju atë ditë në fushë. Po gjithsesi, Armen, si ishte ky vit në kupë, sepse kupat ne kemi pasur problem zakonisht. Nuk e di, jemi zgënjur dy herë, e treta do vi, do me thënë se për ne. Mendoj se nuk do të luaj rol ajo që kemi humbë dy herë ndeshjet finale. Unë nuk kam qenë atëherë pjesë e Shkëndijës, e di këtë problemin, ndoshta në popullat është ajo që s'do të na hecë këtë ndeshje, kemi pas fatkeqësi dy ndeshjet e para në finale. Mendoj se nuk ka të bëjë kurrë me këtë ndeshjen tjetër, është një mundësi e re që të kthejmë Shkëndijës, të japim kupën e parë në këtë të Maqedonisë. Mendoj se fund do t'i arrijmë bashkë qëllimet. Shaban, na thuaj sa fjalë. Po, si që thanë edhe këto, është kjo herë e tretë që Shkëndija do të luan në finale, pra finale e parë ishte në 2006 me Maqedonia Gjorgje Petrovin, finale e dytë ishte në vitin 2013 kundër Teteksit, por nëse i kthehemi se si u zhvilluan ato finale, dhash zoti që asnjëherë mos të ndodh, mos përsëriten ato skeqe. Kush është gjyqtari duhet dalë këtu? Po, pikërisht bëhet fjalë për një refer me përvojë, i cili e ka ndeshjen e fundit si refer aktiv, Goran Spirkovski nga Prilepi, bëhet fjalë për një refer mjaft me eksperiencë të madhe. Goran e ka ndeshkuar shumë herë. Unë nuk besoj se ai njeri do të Do të na ndeshkoj sërish, a? Jo.
Po, Shkëndija dy herë ka qenë ndëshkuar nga dikush tjetër e jo nga referet, se i përket finaleve. Në finalen e kundër të Teksit dihet se çfarë ndodhi, ndeshja e parë u ndërpre për shkak të arsyeve banale, ndërsa në ndeshjen e ditë ndodhi ajo çfarë ndodhi, që në pjesën e parë portieri i Shkëndijës mori karton të kuq, me të drejt apo pa të drejt, nuk e di, dhe Shkëndija edhe pse avanson të 1-0, në pjesën e ditë pranoi një gol edhe me penalti psoi. Dhe me thanë, po, dhe zoti, kjo është e treta e vërteta, dhe me thanë se... I kemi zhgënjime ato, po, kalem, Cuzul, si ishte pikrisht një vit? Ne jemi takuar herë në fundit në studion e Mesnatës me ne, sepse në atë kohë, ne sërish do rikthehemi tek Mesnata kur do të vijë muaj i Ramazanit, që do dua të bëjmë një jo me vetëm me ju, po me të gjithë kolegët e Shkëndijës dhe trupën një emision special. Por humbëm në fakt u eliminuam nga Europa League, nuk patëm fat, nuk ja dolëm dot. Ju kemi mbështetur gjatë gjithë vitit. Shumë lëndime. Një vit senzacional për shumë lojtarë si ju. Kemi pasur arritje të shkëlqyeshme me Shkëndijën. Thuhet që të paktën limitet kryesore, edhe pse një klub ka limite, ju i kaluat ato. Gjithsesi, ishte një luftë shumë shumë e ashpër midis Vardarit që vërtet ishte në një formë të jashtëzakonshme, pa mos e mohuar te këtë. Ju si e shihni një vit komplet të këtij klubi? Normalisht që nga kupat e Europës ku ne bëm një ndeshje shumë të mira dhe fatkeqësisht që u eliminuam. Futbolli ka këto dhe më pas vazhduam në kampionat që filloi me shumë ndeshje të mira, normalisht fitoret një pas njëshme, ishim në kreun e tabelës. Së pari na u lëndua lojtarion Xhufoja që ishte një ndër lojtarët kyç të ekipit. Dhe më pas të mos harrojmë dhe ajo fatkeqësia më e madhe që askujt nuk do të isha dashur të ndodhi, ndodhi Firanasanit, lojtarit tonë më të mirë, nxehtësisht udhëhecit e kësaj ekipe, udhëhecit e kësaj si ta quaj një grupi të madh të lojtarëve. Normalisht që lideri kur lëndohet edhe pastaj pasojat janë të normalisht që pasoja vijnë më vonë. Dhe kështu që ndodhi. Por mos harrojmë edhe një fakt, ne luajtëm gjatë gjithë këtij kampionati si vendas luajtëm jashtë tetovës, gjë që na penalizoi, nuk dinjëm çdo ditë, nuk e dijem se ku do të luajmë ndeshjen si vendas deri në momentin e fundit. Ndoshta dokush do t'i duket që sharake, por në aspektin psikologjik shumë do të thonë për lojtarin, e kupton këtë situatë që them sot unë tani. E kupton vetëm një njeri që ka los futbol, është shumë ka të bëjë aspekti psikologjik, dhe normalisht shëtitja në për terene sportive, jo adekuat terene sportive, dhe unë them që Shkëndija ka bërë një paraqitje jashtëzakonisht mirë gjatë gjithë këtij sezoni, nuk do ta kisha quajtur dështim, do ta kisha quajtur dështim, po që se nuk e fitojmë kupën e Maqedonisë, dhe ne e kemi obligim, ne gjithë lojtarët e kemi si obligim, dhe duhet ta kemi obligim dhe satisfakcion më të madh që në përmjet saj kupe, këtë kupë që adhurojmë gjithësisht, të adhurojmë tifozve tanë, të gjithve që na kam përkraur, sepse dim që nuk është e letë të udhëtosh gjdo jafë, ose gjdo dytë njafë të udhëtosh dekun të jashtë tetovës, ata kanë harxhime dhe normalisht sakrifikojnë shumë kohë dhe shumë orë për të qenë afër nesh dhe për mos të ndjejë veten asnjëherë se jemi jashtë tetovës. Ka qenë problemi më i madh në fakt që unë jam i bindur që pikrisht në një analizë thjesht do të kuptosh që ndeshjet që janë luajtur jashtë neve na kanë humbur titullin. Dhe absolutisht nuk kanë qenë ndeshjet e direkte që kemi pasur me pretendentët. Kemi qenë detyruar të luajmë edhe në stadiume që me të vërtetë nuk kanë qenë adekuat që dallojnë nga stadiumi i qytetit tetovës. Normalisht kemi luajtur në Kërçov në një fushë shumë më të vogël dhe normalisht mundësia e ekipave kundërshtare në një teren më të vogël është më e madhe për të nxjerrë diçka, sepse gjithmonë me neve gjithë secila ekipe vetëm është mbrojtur, nuk ka bërë asgjë tjetër. Pikërisht edhe ndodhen dy dështimet aty me Mladosa, prandaj nuk edhe turnovën. Nuk është asgjë rastësi, po unë them që është pozitive, do të jetë alarmë pozitive nëse këtë vit kalendarit ke mbaruar me një kupë ashtu siç i ka hija, ashtu siç është një klub i masë Shkëndija. Arment, ndryshimet pësuan. Në fillim ishte duro, më pas erdhi trajneri i ri.
Ndoshta dhe ky ndryshim trener është solli një prekje, ndoshta një shqetësim, ndoshta një dilemë, ndoshta një afrim i menjëhershëm me trenerin tjetër dhe ndoshta filozofia e njëri trener tek tjetri ndryshoi dhe bëri që lojtarët ta mendsonin pak. Dhe ju nuk e ndjetët ndoshta veten të lirë sigurisht e ke filluar kampionatin. Ajo nuk i përket shumë lojtarëve dhe ta komentojnë punën e trenerit, mirë po normal që ndikon në atë procesin sportiv të gjatë sezonit. Ne luajtëm mirë edhe me Duron, por kemi zhvillu ndeshje shumë të mirë edhe me Akrapovicin. Mendoj se cili trener ka filozofinë e vetë, se si e shqitjon futbolin, që ka kërkon nga lojtarët. Ne mundojmë çdo herë të përshtatëm me ideve të trenerëve. Mendoj se nuk ka ndiku shumë ndryrimi i trenerit. Ne kemi pësu vetëm një humbje, që na kushtoj ndoshtë edhe titull. Mirë po mendoj se përgjithësi kemi arrit të tregoj ma shumë se sa duhet, edhe pse i përmenëm shumë fakti që ka ndiku lëndimet, stadiumi e shumë tjera, që dihet Vardari momentalisht ka një ekip shumë të fort, është ndoshta dhe më të fort se ne, mirë po kemi arrit që për kup të fitojmë dy ndeshe, kemi të tregu se kemi kualitet, mendoj se me kupën do të mbëllohen shumë paknatësi tjera. Publiku gjithmonë, imagino, ne jemi një Shkëndija, është unë e them gjithmonë një Trabzon i ditë. Në Trabzon mund të fitosh 100 ndeshje, po humbe një të ikën koka. Dhe unë nuk e di, flasin media që Besnik Hasi mund të jetë trajneri i ri atjeshëm, po edhe Shkëndija e ka këtë problem. Ti mund të fitosh sa lojtë të duash, po humbe një ti e kryesori i parë. Cëculli i ka ato, i ka për shembull të paktën më shumë të prapër ta i ka pasur marrëdhënet me publikun. Më thuaj një shkëndim ato. Normalisht që pas çdo dështimi ose pas çdo humbje, normalisht që ka pakënaqësi ke tifozët. Është gjë normale dhe ne mo jemi imun të asaj situate dhe e dim që na pret ose që na ndodh. Por të them drejtën, unë nuk e frekuentoj ose të paktën nuk i lexoj ato komentet e Facebook-at dhe rrjeteve sociale të tjera që bëjnë komentet një pas njëshme. Tani Facebook-u është një ose rrjeti social është një mundësi për të shpreh dikush që nuk din ose thjesht për ta nxjerrë vetveten. Normalisht që po them drejtën, këtë vit kam qenë i surprizuar me përkrahjen morale dhe gjithçka që kanë dhënë tifo grupi Ballisë, që duhet me vërtet i përshëndesim. Thash që si vjet kanë qenë të zjarrt si asnjëherë më parë, duke u ribashkuar të gjithë grupet dhe gjithë kryesitë që nga fillimi që është krijuar Ballisa, dhe gjithë për një qëllim, për një shkëndi evropiane, një shkëndi kampion, dhe për gjithë mirën e gjithë tetovës dhe gjithë shqiptarëve të Maqedonisë. Thashë që jemi të vetëdijshëm që mbajmë një fanell të një klubi që përfaqëson shqiptarët e Maqedonisë. Jemi të vetëdijshëm që peshon kjo fanell dhe normalisht që do të mundohemi maksimalisht që me mundin e sakrificën tonë. Them që deri diku e kemi dhënë gjithçka nga vetja për t'i bërë krenar gjithë shqiptarët e Maqedonisë, posaçërisht tifo grupin në Ballisë. Shovani, kishë diçka më duhet për të ndërhyrë? Po. Unë do t'i kthehen ndeshjes finale që do zhvillohet të hanën me fillim në orën 20 në Arena Filipi ditë në Shkup. Rëndësia e finales. Të gjithë e dim, besoj se edhe Armendi, edhe Ardiani janë më të thirur për atë që ta din, se të Shkëndija është simbol i futbolit shqiptar këtu në Maqedoni. Shkëndija është kampion në vitin 2011, është fitues i Superkupës, pikërisht në vitin 2011, mirë po asnjëherë nuk e ka fituar Kupën e Maqedonisë. Do të thënë, është një trofe që Shkëndijës i mungon. Dhe pikërisht këtu është edhe obligimi i të gjithë lojtarëve, do më thani klubit të futbolit Shkëndija, që të hënën, të mundësojnë edhe këtë rast që Shkëndija të del fitues i Kupës Republikane. Realisht, themi realisht, se Shkëndija është shumë më e përgatitur se skuadra e Rabotniçkit, edhe pse Rabotniçki është një skuadrë mjaft e organizuar,
Se përket asaj se si hum kampionati. Kampionati hum në din ndeshjet e fundit me Vardarin. Të gjithë e din se çfarë ndodhi në atë din ndeshje. Në ndeshjen e parë që përfundoi me barazim, sulmohet kryesia e Shkëndijës. Do të thonë, nuk kishte kushte elementare për të zhvilluar një ndeshje. Në ndeshjen e ditë, gjithashtu e dim se në 15 minutat e fundit sjellja e tifozëve të Vardarit e cila ishte, do të thonë teleshikuesit tanë e din këtë gjë, se çka ndodhi, edhe aty ishte problemi i kyçi i këtij kampionati. Pastaj problemi me infrastrukturën, me stadiumin e qytetit në Tetov, dhe kjo e bëri atë që mirë po Shkëndija megjithatë ka pasur edhe dy dështime që nuk janë pritur edhe nuk kanë guxuar që të ndodhin. Domethënë ndodhi barazimi me një skuadër siç është Mladosti dhe me Horizon Turnovën, dy barazime që kushtuan 4 pikë Shkëndijës. Edhe këtu ishte më momenti kyç. Mirë, gjithsesi, dhe Barcelona si ndodhën 3 barazime në rresht. Kjo është shumë normale ku për natyrisht për futbollin tonë që ka probleme infrastrukturore tek e fundit. Unë dalem tek Armendi në fakt se dua ta lidh Kumanova, për kë bën tifa? Kumanova më herët ka pas klubin e futbollistik Bashkimi, tash nuk ekziston, në realitet ekziston por në kategori. Po Renovën apo bën për Shkëndijën, sepse dhe Renova ka Kumanovar në Brëndësi dhe Shkëndije. Kumanova e ka mirëprit shumë mirë 2-3 ndeshje që kemi zhvilluar me Shkëndijën atje. Kemi fitu disa ndeshje atje, gjithë dherë kanë përkras Shkëndijën dhe gjithë dherë do të jenë përkras Shkëndijës. Tifo grupi i lirët, normal, gjithë dherë kanë një lidhje më të mirë me ballistët dhe gjithëherë do të përkrahen deri në fund. E mira është që Shkëndija mbështetet gjithmonë dhe në natën të hënën në mbrëmje në fakt do të jetë stadiumi do të jetë kuqezi. Unë këtë jam i bindur që ne do brohorasim sa ju dhe nuk e di un po do hani dhe kundërshtarin që t'jepni dhe gola. Si e parashën një ndeshje të tillë, Cuculli? Normalisht është ndeshje finale dhe ndeshjet finale, për të qenë sinqert, ndryshojnë nga ndeshjet e kampionatit. Që tani ka hir fryga? Emocioni? Jo. Shiko, tash ta shpjegoj pak iq për aspektin se si është një ndeshje finale e kupës ndryshon nga ajo e kampionatit, për arsye se në kampionat ke mundësi për rikuperim, kurse këtu nuk ke një mundësi, një dështim i vogël ose një ndeshje e nisur huq ose dali keq, normalisht që e humb. Thashë që është finale dhe ndryshon nga gjëra të tjera. Normalisht që ne jemi të përgatitur maksimalisht dhe e respektojmë shumë ekipin e Rabotniçkit dhe i dim me cilësitë e saj, për arsye se duhet të kemi parasysh që Rabotniçki vite me radhë është në krye të futbollit maqedonisë, gjithsesi ka fituar kupe dhe kampionate. Kështu që nuk duhet nënvlerësuar dhe e kemi rolin e favoritit në letër, mirë po duhet ta dëshmojmë në fushën e gjelbë. Jo çdo herë fiton edhe favoriti, po qëse nuk tregon në fushë. Ne do të jemi maksimalisht mobilizuar dhe të koncentruar për ndeshjen, po nëse jemi në 100% formën tonë ose 100%, domethënë të koncentruar në ndeshje, ne shpresoj se do fitojmë ndeshjen dhe normalisht për ta sjellë kupën në Tetov dhe të kemi fatin që ne lojtarët që unë e kum pas fatin e shkruarjes historisë në aspektin e titullit kampion, tani të kemi fatin edhe gjithë ta lojtarët do të kemi një fat që ndoshta do të dëvim edhe në situatë të fitojmë kupën. Ndoshta Cuculli mund të jetë dhe ai pikërisht ai fatësiellës i Shkëndijës që të paktën. Armend, trajneri gjithmonë për përgatitjet ndeshjen, por ka një sekret që mund të na thuash? Do të jetë një Shkëndijë që do të sulmoj, do të jetë një Shkëndijë e ekuilibruar në fushë apo do mbrohet? Prej ordjes Akrapovicit, ne kemi luajtur futboll ofensiv, këtë kemi dëshmu edhe me ndeshjet më hershme, kemi shënu shumë gola, kemi pranu shumë pak, që është mirë për ekipin tonë, mirë për thallë Cuculli, këto ndeshje janë të veçanta, mendoj se nuk vynë shumë motivim, vetë për thua që je veç për tash gati të lush, edhe ne presim mendoj gjdo lojtare për këtë moment që të fillojnë ndeshje, mendoj me përkrahjen e tifozëve tanë, që janë të mrekullueshëm, do nxjerrim më shumë nga vetja dhe në fund të korrim fitore.
Kur ka ndeshje të mëdha është avan, gjithmonë unë mezi sa po pres. Për shembull kur luan Juventus në Champions League, unë një natë përpara nuk më ze gjumi fare. Jo, e them këtë. Por tani kur është Shkëndija dhe kur djemt janë lojtar të një klubi të madh dhe kanë një titull përpara ditën e nesërme, unë nuk e di se si u zen gjumi. A bëni gjumat natë? Jo, janë çështje sekrete, po aman vërtet janë shumë ashtu. Ne kemi në zhveshtore bëjmë hajgare shpesh edhe para ndeshjes me këtë të fundit me Sileksin, i thosh së culit të zhvillojmë këtë ndeshje dhe se prej tonë nuk do kemi gjumë, do me thonë, ajo është normal për futbolistët, mendoj se ajo edhe në mandë gjallë, edhe në shtynë edhe më shumë të dojmë futbolin. Kjo është, shpresoj se çdo futbolist që luan ka knejtësi që të luaj kupë finale, me nëzise për atë këto finale. Ne kemi atë knejtësi dhe duhet të zhvillojmë ndeshjen më të mirë tonën këtë sezon dhe të fitojmë kupë. Po bëri gabim Shaban një sulmues, Verhan Hasani, për shembull Buba, po nuk i merret shumë për të madhe, sepse nuk shënon dot, nuk provon një herë, dy, tre, me sushori, Armendi po i ku një top, ka cuculin mbrapa, po bëri një gabim cuculi. Çfarë ndodh atëherë? Kështu, cuculi ka përvojën, atëherë se si do të reagojnë tifozët? Dhe për këtë un dua të di psikologjikisht, duhet të jesh shumë i përgatitur tani. A shit, normalisht Armendi është prej pak edhe do sekrete mrenda aty dhe kemi vërtet shumë qeshur dhe ai garën mrenda për mrenda grupit. Dhe themi momentin mbaroi kjo ndeshje që nga e hëna dhe fillon shtrëngon diçka këtu në krajror. Por është emocion pozitiv, është emocion pozitiv dhe të them drejtën, është mirë që kur ke, kjo është një lojtare ndjen se, do me thonë, ndjen ndjenjen e përgjithsisë, ndjen ndjenjen e asaj të qenurit, do me thonë, futbolli është pasion, është emocion që mbartet për vete dhe normalisht adrenalina shumë e madhe dhe të sjell deri ta situatë. Duhet t'i marrim parasysh gjithë gjëra që neve na ndjekin tifos, na ndjek një popullitar, na ndjek gjithë qytetin, na ndjekin gjithë qytetet e Maqedonisë. Normalisht që presin një fitore nga ne dhe është shumë barra shumë e madhe, por aspekti psikologjik shumë ka të bëjë këto ndeshje. Ne jemi të qetë, deri në momentin e futjes në fushë, të them drejtën, unë çdo herë kam emocione në çdo ndeshje. Në momentin e futjes në fushë, aty ku duhet të tregojmë vlerat, aty jemi shumë qetë dhe normalisht neve, sidomos mbrojtësve, duhet të jemi shumë të ftohtë dhe gjak ftohtë pa një ndonjë, domethënë, eufori e tepruar, sepse eufori e tepruar dihet që na çon në një situatë që do bëjmë gabime që të cilat nuk i pret, sepse jenë euforit madhe, jenë emocion të madhe, dhe atëherë ndodh gabimi. Thash, do t'jemi gjakëto dhe do t'jemi të qetë në fushën e lojës. Unë them drejtën si mbrojtës, ose tash si mbrojtja, gjithmonë jam mëse i fokusuar dhe i koncentruar, që gjithkohës edhe dirigjojnë nga mrapa për arsye se i shikoj lojtare për para, jo se jam dikushi ose diçkaj për ose jam më të vogël se unë, po thjesht sepse unë kam shikueshmëri më të mirë dhe flas për shembull Armend më gjatë dhe bërtas, do të thonë unë koncentrohem brenda në fushë dhe të them drejtën nuk i ndëgjoj hiç fare se ç'a thon tifozët ose ç'a bërtasin. Ka pas një ndeshje në fundit, mbaj mend ta shik ndeshjen e fundit lut Gostivar e thash Armendit o ç'a bërtasin se ndëgjoj fare. Kupton momentin sepse isha shumë i koncentruar në ndeshje dhe kim tregon që ndjojm kështu pak. Them drejtën është shumë e rëndësishme të kemi qetësinë dhe mos e marrim me eufori këtë situatë. Them mas ndeshjes do të dim, ose sot do të dim se sa e rëndësishme që të gjithë e dim se sa e rëndësishme për të sjell një kupë Shkëndis, dhe normalisht ajo pjesa qjetër pastaj pas ndeshjes për të gëzu edhe për të shfaqat emocionin, se ndoshta edhe lot gëzimi, për arsye se dhe kurorëzëm një vit të mbarë me një titull, dash zoti. Kush në dhomat e zhveshjes, për para se ja e morë edhe njerë fjallën Shabanit, kush në dhomat e zhveshjes është aji që bënë më shumë panik? Është aji që ju streson më shumë ti? Jo, nuk da streson, po që shofim nëse ka është doktori i klubit. Doktori vetëm doktori? Vetëm doktori, sepse doktori ka shumë emocione dhe shumë e përjeton. Doktori është rrëth për një familje kur njëjtë dhe babaj së doktor Abili kanë qenë pjesë, është pjesë e themelimit Shkëndis dhe normalisht... Dhe tërtifozët më të flakë Shkëndis. Më të flakë Shkëndis dhe normalisht që aji si
që rritën atë natë frymë familjare që për Shkëndinë dhe e ndjenë do shta ma shumë se gjithë dhe të them drejtën ka shumë stres edhe ne me qeshëra i themi doki ka fillu këtu të në shkëngoj edhe e mos vetë, mos pyet thot se unë alam ma shumë s'kum fletë dy ditë thot di ju që aboni edhe të them se doktori ama është Unë e kam në lagje, unë e kam në lagje dhe në një intervist dhe e kam detyrim të aftoj. Dhe pikrisht për këtë qëllim në do e pyesim. Shaban? Po, para se të thëm për atë, blerimi që 10 dit ka stres. Për çdo mëngjes kur vine, a do fitoj e Shkëndija? Unë jam i bindur, jo që i bindur që do fitojmë. Po, unë jam i bindur që festimet i kam filluar që tani. Nuk e di, unë prisja të pyes nëse ka ndalë të shirta të ri, bluza të reja të Shkëndis, që të iki ta marë njën, sepse atë dit do t'jem komplet kuqezi. Do t'jem edhe kësu, nga ngjyra, nga ftyra, t'jeti kur dhe esh kryespedenti drejt për drejt, sepse tani do t'lidhemi një atë natë drejt për drejt nga stadiumi, do t'festojmë zbashku, dhe unë nuk e di se si do t'lët qetë ty. Unë e shpresoj se atë natë do t'kemi rastin që përherë drejt për drejt të lidhimi me kapitenin e skuadrës, me thanë me fituesin, a i që do t'a ngren i pari kupën, të shpresojmë se a i do t'jetë buba. Në shpresojmë dhe tjetë buba, sepse buba... Shpresojmë, normal, deri se deri sa të... Se ajdo tjetë, do më thamë, fitua si kupës tjetë Shkëndija, pasi nga të tova pritet që të ketë një fluksi math i tifozve, pritet mbi 7-8.000 tifoz pritet që të sojnë nga të tova, pas e me siguri do të ketë nga Shkupi, nga Kumanove dhe... Qa edhe Struga, si pas informatave... Si janë organizimet për ndeshe? Tifozët e Shkëndijës, deri më tani parashohin që të kenë bitë 20 autobus në mënirë të organizuar që do të stojnë në Shkup. I lëmë makinat ne, ikim autobus. Ta garantoj që ne atë dit zërin unë kur do vi nesër mëngjes, nuk do kemë zë. Nuk e di, ti blerim a i plëse shkushtet pasi... Nuk e di, unë nesër mëngjes kur do vi, do kërkoj nga shefat që mos vi nesër mëngjes. Absolutisht të marrë dhe nuk jam përpun. Po, nesër nga unë e ke një dit të lirë, edhe mund të mos vish, mirë po t'i eshi pregatitur për ditën e hanë. U kupto. Kur dalin bluzat e reja? Keni një informacion? Jo, nuk ka. Ne jemi të koncentrum veç për ndeshe momentalisht, e thamë edhe ata që veç... Shqipe seriositeti. Unë e kom një ishë parandjenë që Armendi bluzën, pas finales, pas i ta finales, do të jetë ti. Dërsa për Ardiani nuk diskutojmë, do t'ja dhuroj televizionit artë. Unë a ditë kër kisha bluzën e Jasirit edhe thoja, po pse nuk ja mora të culit atë bluzën që ishin në emision atë ditë? Sëpse ajo bluzë neve në bëri shumë panik. Ajo bluzë neve atë ditë, të culit e mba në mëndë pare mirë që unë vesha një bluzë dhe gjdo prezenturës absolutisht e ka të ndaluar të vesh gjdo gjë. Dhe regullat e televizionit, për dhe regullat ndërkomtare të shtetit janë që po figurove me një reklam të madhe, du do t'japesh logari që mund dënosh dhe 50.000 euro. Dhe kur ishin në mundi këto shqifra nga unë që përjepshe logari, thoja, a man, mas në të gjë për një ndeshje. Por që ne kemi përgjegjës dhe shefa shumë të mirë që absolutisht ato ishin krenar që ne kishim atë simbol dhe në fund ato në thonin fjalet që qa ke, ne imi për zë gjë këtu. Dhe të pak të me gjithë atë une dhe të kërkoja nga të ditë që të japë një prononcim se qëfar prognozojnë për ndeshen finale, rezultatin. Me këta nisim, me të suli. Para se të japim dhe me thonë dhe një rezultat, Shaboni zotria shumë me fines në e kërkoj dresat, bluzat dhe në përmjet emisionit dhe me thonë jemi të obligu shumë të jabë bluzat. E, Shaban! Kështu që kjo finesa është e lezeqme dhe dhe me thonë edhe ju premtoni që dhe ndodhe shumë. Për normalisht është i skemi që abojmë se së në temi gjo tjetër. I kure në vështërsi. Të shijove. Ja që tani mirë që jemi kështu live në emision, sepse kemi shokë shokë që tjera që në e kanë kërku, kështu që jemi detyru të shi se në kapët matë kështu në emision dhe me në shpresujmë se ato do të nga mirë kuptojë. Unë nuk erdi mua bluza tani, me gjithë këtë marketing të bluzës, unë do të dënoj ty të parin. Po ti e ke Armendin tash. Pa mërësish nëse Armendin atë ditë nuk e gjej. Po me gjithë atë presim që të përgjigje në pyje që në time, dhe me thonë cili është prognoza e ju e si di futbolist kiqë, Ardiani është lider i mbrojtjes e Shkëndijes, ndërsa Armendi është lider i mesfushës. Shiko,
shumë është e rëndë për dhe një dhe me tha një prognozë për këtë. Po, dhe të kisha thonë, unë dhe të isha i knaqër me 1-0 dhe të isha knaqër dhe gjithë tjera dhe u ajap juve gazetarve dhe gjithë tifozve tjerë. Unë me 1-0 jemi knaqër me që vetëm të cilim kupër. Mos, që tu më prek mua, se 1-0 mund bëhet 100 minutën e dytë, pavarësisht se kush e jep për shembull Cuculli me kokë ose Armendi me një volej të hatashëm me një Alla Pirlo, po ama me 1-0 unë gjerë në minutën e 90 e sa. Ne kemi unë do vdes në fush. Bëjmë shaka në mes. Donjëherë thamë unë ne do ju vetëm shënoni gol ju para që jeni dhe më rregulla punën. Kur jemi ne mrapa. Këto thon vetëm ju mban 1-0, po ne rregullojmë punën. Armend, ne ikim përgjithësisht me këtë po. Jo, mendoj se me tifoz ne që kemi, ne veç fillojmë ndeshën 1-0. Sidomos kundër Robotniçkit. Stil Abramovic, Ibrahimovic e ka këtë stil. Dhe Armendi e ka po të njëjtin stil. Ditën gole kemi për detyrë na me shënu, mendoj se 2-0 do të jetë për ne. Mendimi im, mirë po në fushë është diçka tjetër. Një e shënoi unë, 3-0. Kështu që 3-0 është finale sonë. Edhe unë parashikoj një rezultat bindësh, dhe me thanë, kunde Robotniçkit, edhe pse unë e vlerësoj Robotniçkin shumë, se bëhet fjalë për një skuadër që është shumë e organizuar. Edhe pse gjatë këti kampionati nuk e ka atë cilësi që e ka Shkëndija, me gjitha te bëhet fjalë për një skuadër që ka përvoj. Nuk duhet fluturojmë i bje kjo që tani? Në futbol asnjëherë nuk ka fluturim edhe eufori. Atje duhet të punohet, duhet të luhet, dhe duhet të shënohet gol, para se gjithash që të fitohet Robotniçki. Gjatë gjithë vitit, unë kam parë ndeshjet e Shkëndijës dhe kam parë gjitha ndej shumë menaxher klubash nga gjithë rajoni dhe Europa. Unë nuk e di nëse është momenti të flasim tani për transferimet, po tregu është vetëm duke u hapur. Blerjet e para Bayerni i bëri dhe na shokoi gjithve. Gjithë sikush ka një klub për zemër dhe tenton të shohë çfarë bëhet atje, por çfarë ndodh me Armendin dhe Ardianin? Kanë filluar menaxherët të provokojnë nga pak. Kanë filluar apo jeni mirë? Shiqo, unë e Ardiani jemi pak më të vjetër, kisha thonë, në këtë zanat, jemi mësu me këto... Jemi mësu më mirë me eurot e jashtë. Me punën e menagjerëve jemi mësu, e kemi kalu atë kohën kur ndështë menagjerët bojnë presion në kokën tonë. Mendoj se edhe Ardiani është i njëtit, mendojmë se ne nuk e kemi atë primare, dhe më thonë veç që jemi të koncentrum në ndeshje, të japim maksimumin në klubin që gjindemi. Gjitho njeri është profesionist, ka kontratën e ty, dhe mendoj se në fund të kontratës do të mirën veç tjera gjone. Më e rëndësishme për momentin është finali, dhe më thonë, atë që e thamë, edhe tjetra dhe të shumë shetën të. Cuculli, ishe në Shqipëri të pëlqeu shumë, tani lufta është bërë më egrë atje, vitin e ardhshëm do ketë sa ndryshime, po prapë që arkullojnë zëra? Shiko, tha vetë Armenti, përderisa për një lojtarë, si që thate dhe vetë, që me të vërtetë kom qenë një formë të mirë, a që sidomos dhe normalisht dhe këtu, duke pasur parasysh që ne kemi shënuar shumë, sidomos të 6 mujorshin e fundit, kemi shënuar shumë dhe kemi pësuar pak, dhe normalisht gjithë se cili ka peshen e vetë, gjithë se cili ka rëndësin e vetë në ekipë dhe normalisht që nuk i bie një lojtari që të marrë gjithat suksesin ose gjithat meritën e asaj, se cili ka meritën e vetë. Por normalisht që futbolit nuk i dihet dhe Armenti e Ceko dhe mahere që ne jemi mësuar dhe i takojmë një plade, do shta të shi na duket pak, po Shkëndija ka shumë të ri dhe neve na duket vetja pak edhe mën mosh nga ta dhe është gjo normale që momentin që lumë mirë ose ekipi ka rezultate të mira edhe vëmendja e menagjerave, vëmendja e klubeve tjera është normalisht më e madhe. Dhe në këtë drejtim ne nuk i marim, gjdo sene marim me qetësi, se jemi vetë profesionista, gjithkohë se Armendi e Ceko shumë mirë dhe normalisht që gjdo situatë ose moment tjetër do të djetë mërënda kohës, por momentalisht jemi të koncentru në Shkëndin. Shkëndia apëron të bëhet klub evropian dhe jemi në atë drejtim dhe jemi në hapë të mirë dhe pse duhet të shkojmë dikun tjetër kure kemi këtu në shtëpi dhe
kur na duan dhe i duam, kur ni knaqin dhe na knaqin. Ska pse... në fakt, Europa vjen, ne do kemi ndeshjet play-off, që luhen shumë shpet. Natyrisht nuk dhjen ende grupet, por mendoni që si vjet e kemi fatin dhe shansin. Edhe pse jemi mirë si strukturë me 2-3 blerje të reja, me eliminim ca që unë me ofa në fund nuk i dua fare, dhe ne mund të bëhemi një klub pretendent në Europë, ku ta dish vjet bëri sensacion në Europa League pikrisht Skënderbeu, si vjet mund të jetë Shkëndis. Po, edhim ne vjet luajtëm kundër Aberdeenit, tregum se kemi kapacitet dhe kualitet që të kalojmë atë fazën e parë të Europa Ligës. Mendoj se kemi një ekip shumë të mirë, kemi shumë lojtarë individualista shumë të mirë, kisha thonë. Ajo është e kryesisë që në fund sezonës të vendosë cilët i duen për më tejtë, që ka duhet për më përforcu. Shpresoj që mbetemi kështu kjo skuadër që jemi, që e thatë edhe vetë me disa 2-3 përforcime, në disa pozita që na duen, ndoshta, se dim se Evropa kërkon më shumë se sa Liga e Maqedonisë. Këtu është kampionati më i dobtë, mund të kalosh disi, mirë po në Evropë nuk falet gabimi më i vogël. Mendoj se momentalisht me ekipën që kemi mund bëjmë befasin që e bëri Skënderbeu. Zhvillojmë një futbol atraktiv, ofenziv, thash, edhe merët, edhe mendoj se kjo është si garant që mund të arritim sa më lartë në Europa League. Dhe Europa League jemi këtu, po verës ne mund të kemi një përballje shqiptarësh. Shkëndija mund të përballet me Kuksin. Mund të përballet kush ka fituar, Hevalia ka fituar, është duke fituar kampionatin në Kosovë. Pavarësisht Feronike. Pavarësisht a do të jenë të përballje në një grup Shkëndin, Kuksin dhe Hevalin për shembull, ose Feronikelin. Është e kënaqshme. Tani u pranua edhe Kosova. Kjo i ndihmon shumë përgjithsisht Ballkanit për të forcuar më shumë si ligë. Normalisht që është me pranimin e Kosovës në UEFA, të mundën të luajnë në UEFA, normalisht që tani më përgjithësitë e ekipeve atje, sidomos dhe investimet atje, hapin edhe një trek më tepër për lojtarët, gjithsisht edhe përgjithësinë më të madhe të ekipeve që janë në Maqedoni dhe në Shqipëri, që të kemë përgjithësi më të mëdha, nëse më herët ka marrë ndonjë lojtar shumë më lehtë sepse nuk ka qenë pranuar askund dhe lojtari ka ardhur me shumë kosto më të ulët të lekëve dhe ka ardhur më lehtë. Po rritet edhe cilësia edhe vlera e futbollit atje. Edhe futbollit atje dhe normalisht që hapet një trek më shumë dhe i ndihmon shumë situatës në rajon, sidomos në Ballkan, për ekipet shqiptare se në atë mënyrë shtyn më shumë që edhe biznesmenët e mëdhenj të inkuadron në sport, gjë që u mendoj se reklamat mirë nuk mund të ketë asnjë biznesmen për në qofë se ajë vendosë të të bëjt dhe një televizion ose pambarësisht ku ose me billboarde, nuk ka më të madhe se në sport të investohet, nuk ka një reklamat madhe. Dhe normalisht që do tjetë kënaqësi edhe në Europë takohemi të luajmë me një ekipë shqiptare. Them që ne gjithmonë në rahat në futbol nuk ka dhe ne nuk jemi të rahatshëm. Shembull sot kemi ndeshjen kemi të hënë ndeshjen e kupës, gjë që është përgjegjësi për ta fituar dhe normalisht më pas fiton një javë ose 10 ditësh një pushim dhe fillon ethe të tjera, domethënë fillon emocioni tjetër që ne duhet të përgatitemi maksimalisht me përgjegjësi dhe gjithçka të japim nga vetja për ndeshjet e Europës që kemi një obligim ala më të madh për të kaluar një tur, pse jo 2-3 dhe për të mërri në play-off, sepse... Por mos haroni se keni edhe një ndeshje tjetër, mjaftë të rëndësishme, Superkupa. Më thanë Superkupa... Superkupa vjen më vonë. Po vjen më vonë, mirë po do të keni drejtë për vetë për balë Vardarin. E di që do t'i bëjmë Vardarin. Dhe si pas informatave të fundit, beri më falë, si pas informatave të fundit, ndeshje Superkupës pritet të zhvillohet në stadiumin e qytetit në Tetovë. Më thanë, ati... Do tjetë një atmosferë briljante. Do kemi dhe ndryshime në fund, po kjo do tjetë mrekullueshme. Jemi në fund të esë të emisionit, pavarësisht që ne nuk mundëm të flasim shumë për preliminatorët e botrorit, pavarësisht se vjen Evropiani, ftesat në kombëtare në Maqedonisë, por me shumë shpresë do takohemi në një emision tjetër, do diskutojmë gjëre gjatë. Kush ju zhgënjeu më shumë dhe ju bindi në Champions League?
Përballja e fundit tani më që vjen është dihet. Derbi madrilen. Shikoj, Armenti o tifos i Realit Madrid. Realist është? Oh. Un jam tifos i Juventusit dhe un domethënë humbje dinjitoze si në Shqipëri që e thon humbje dinjitoze. Un kum pas humbje dinjitoze me Bayernin. Dhe them që në vitin e ardhshëm do vim më fuqishëm. Por me derbin që ta ngana tjetër sit dhe veshët i mbanë ndej? Normal, me Atletico në gjithare kemi pas problem, sidomos në kampionat. Mirë po mendoj se kur të vjen në ndeshje të e mëdha, Reali të regon gjithare klasin e vetë, edhe shpresoj që do të e kolem shumë lëpë. Shqip mu duke kjo shprejhje, nuk e dirë se... Absolutisht, unë nuk e di, sepse nuk mund të prezosh asnjë gjë prej Atleticos në finale, edhe pse unë mendoj se Reali Madrid do jetë fituesi kryesor, pavarësisht që Simone. Por, në anën tjetër kemi shumë tifozë që janë me Atletico që tani më, e gjithë Barcelona është kështu. Por, unë kisha thënë, Cuculli është Juventin dhe James Rodriguez në duke se vua kemi marrë. I fërkojmë duart që tani, Moratën nuk ju ajabim sepse duja paguajmë prap, këto... Qëpse gjimar James Rodriguez nuk ka apsira të Reali dhe me thonë mirë dhe shkrese dhe Moratën ashtu dhe... E, do me thënë mandej difishon ofertat e kështu Moratë, por unë shpresoj që ju e keni të njëtën mendim që Shqipëria të bëjë një përfaqësim të mirë në Europian, me këtë bëni tifo në Europë? Normal, spari me Shqipërinë, pas taj me tjerët. Kush është ekipi i familjisë që e rritur? Unë e gjithar kam qenë përkrasë si Francës. Francë? Unë herë e parë në Evropian nuk do t'jemë me Italinë. Kam qenë me Italinë, thash do t'jemë për Shqipërinë dhe fati keq që nuk do t'munemi t'ashikojmë dhe një deshë dhe emocion mrenda në fush për asese dhe t'jemi fasë për aditore. Por Shqipërisi do shiroj gjithë shkatë mirë dhe në bëj krenar, neve krenar do t'jemi sepse kemi flamurin aty në mrena gjithë shteteve tjera që është. Për mu mi afton kjo, vetë gjithë ndeshe do t'jetë fesë, vetëm do të shiroj. Së më interesan rezultat. Shaban, në thuaj dy fjalë për të hënën, që publiku të bindet që duhet të vi, festoj mene. Po, fjale e fundit do t'ishte numër mëj math i publikut, anim, dinjitos, dhe normal të festojmë të gjithë së bashku kupën për herë të parë. Pas bashkimit të Kumanovës dhe Renovës, skuadra e Shkëndijës do të jetë skuadra e tretë që do e fiton kupën e Maqedonisë. Pa tjetër unë me shumë shpresë dhe shrek të kemi kaluar 3 minuta nga koha e rregullt që unë ju falenderoj jashtëzakonisht Armen Dalimin dhe Ardian Cuculin që ishin në studio, pikrisht në një ditë që ne kemi festuar që tani më. Sepse kjo është festa jonë, unë them të festojmë atë ditë dhe në fushë dhe kjo nga kam betur. Falinderit shumë që ishtë në studio. Falinderit të festa. Falinderit të gjithve të ndruar të leshikues mos haroni, të hënë në mbrëmje në ora 20 starton, por ju duhet t'jeni një 2 orë për para atje, sepse nuk i djetë, vëndi ju e mund zjetë. Kështu që ka filluar festa që tani më, unë jam i bindur, edhe pse nuk dua të fluturim për para kohë, po gjithësësi këtë mëndje e kam unë. Gjithmonë jam i bindur që ne fitojmë. Emisioni jonë dhe të filloj të hënën në mëngjes i radhës me shumë shpres, miru pafshim nesër mbrëma në ritme popë.